përshëndetje të gjithë dhe jeni me epizodin e 4 të emisionit Diaspora Dashuron. Sonte skena plot, si herën e kaluar, djemi Çika, të mirë, dashurën. Sonte edhe analista na ka rikthy. Si gjithë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirë, faleminderit. Mirëmbrëma, përshëndetje të gjithë, përshëndetje Roki, përshëndetje Vajsa, përshëndetje Djem. Shumë mirë po dukni, vetëm vazhdojna. Jovane, Orber, përshëndetje, që kalu e një o? Shumë mirë, javën e kalu me ka qenë një temë shumë mirë, interesante, dikona e të qenë, dikona ju, ama shumë interesante, mirë që më kalu shumë. Dini, në Roma, javën e kalu me ke folë ma pak? Po se po në këmë për qëta, edhe më ka mungu Hamidja. Vëlloh, Edi, që se të më ka orë me ljumë, në të bizlë, në zemë të hafë, kanë dirit, kanë dirit shumë, që është e fëllë. Vele, javën e kalume që i kalu, javën e kalume i bloku pak nga dy ere. Po, e më bloku pak se emocione, si fillim hala, o, mirë këm kalu, e mirë. Ta shumë do kështë ma ishlirë? Pak, di shka ma ishlirë, amma. Edhe ti këke lulu këtë me lukla. Pa që shëa këtë me lukla, pra të vera. Ore? Mirë, mirë këm kalu, mirë. Aja kanë vazhdu halo me tira rëhana, aja kanë ndryshun me... Po mdo këtë fa. Qëta që ja ka njësë edhe ma shumë, u kam shku në Instagram Orhan, ma ka ndonë janë, po du me ndru Instagramin me bo Ori Orhan Qitoku, të këshion ashtë me bojë ma shtu edhe kom e qitë aty kafeneja jonë për mi, kafën tatuajë kom qitë qëta, që verë ti, dhe japë. Të ndirë, të ndirë? Mirë, Luke, super, kon, tema e mirë. Cëllë kandidat ka përqi mas shumë ti? Pe djemë edhe për qika dhe komplet, pe fillimit e qëta? Nëse pe djemëve... Unë e njerë e porë, ta një përkërë të ti, e Biçika vjen të rjetë të mira. Përshëndetje, kushtrem? Përshëndetje. Përshëndetje t'ja shpurë. Përshëndetje t'zëdhe. Qyshe njën? Shumë mirë për njënja, shumë mirë jëm njërë. Komente? Komente pozitive. Qëtu... Orë, për jemë pozitive. Përshëndetje, orë, i somme. Kandidati ma e mirë përveç të je? Gjitha fatë jenë të mira. Përshëndetje. E Lirionën, ke pasë në mesët. Që i kalu i Lirionën, që të ka do këtë tema jove së të kalu me, a ka posë komente? Tema jo kanë shumë mirë, do komente pozitiv, do negativ, po basë që që ka vetë me një është. Ok, Djelza, përshëndetje. Përshëndetje. Që i kalu joven? Shumë një, ka përqy. Që i kalu komente të tjere, dhe ke folë pak ma shtjerë joven e kalu më do këtë? Këm folë pak ma shtjerë, ma shumë këm folë. Gita, një kom të komente për ty që me folë ma shumë Shqipë, po mësu ma shumë Shqipë, që ke po këtë? A ke me mësu Shqipën ma shumë? Edhe të nga më besenë, po në tënë. Edhe sot këtë vinë? Se një. E këna me qënë shkëtë, këna me qënë shkëtë. A duhet me qëtë një djojë këtë për me mësu Shqipën bashkë, në ashtë të me në tajnë shumë. E ti ke thonë njave në galume që nuk e dhe një djojë që se të një gjermonishtën. Ku me ditë, da zhërojsh në djojë që se të një gjermonishtën. E vo do mëzojmë gjojnë, ma më shqive, do mëzojmë gjojnë. Unë i kësha dash me vazhdu temën ku këna lënë, unë i kanu me konë një temë shumë interesantë, edhe nga prejk, edhe publiku prejk, pe aty në fjallëve që ju i kini thonë, pe aty në historive që ju i kini do me neve dhe në publikon. Për me najtë halon këtë temë, po me nëru pak pytjet, edhe mi bo pytjet, pak ma të lejda, pak ma interesante, po edhe pak ma komedime, bop, jo me rënu shumë. Kësha doshtë me startu pe djemëve, edhe me pytë ku shkoni ma shpesh një pushime? Dhe me thonë, përveç që shkojnë në vendlindje. Në zakonisht, unë e zakonisht shkojnë në Kosovë, edhe në Shqipëri, pushime vërore. Qyshe njën vetën, e njën vetën si jashtët ku shkojsh? Ves një moment muna më të përshkru kur ti në shpe, është një ndjenë që nuk mundet me pra shiko një i kërë, ndihën shumë e mirë. Me tri fjallë që shkëshe ujtë nga përshkru që atë ndihë? Të kardoha, një ndihën që shumë e mirë, shumë emocionale, sa që një gjëzjetës, një vjetë përnuem,
Edhe kur shkojmë shtëpi kur të shohim nonën në vogël është një diçka shumë e madhe. Ti ke edhe prind poshtë apo? Po. Dini? Po edhe pse jena familjarisht kom me familje, apo të shkojnë në Kosovë më shumë se të ngrejë edhe vend njëtë që thojnë, apo tënë edhe shkojnë edhe më po pushime në deti më shumë në Shqipëri shkojnë se... A një vetën si të huj? Në Kosovë për shamull ku shkojsh? Unë nuk e një vetën si huj se unë me këshirë kështu realisht na i na këtë të huj, po edhe që po shkojnë atje, po na thujnë njëve të huj, a mund na si na të huj na shkojnë në vend tënë. Ku një vetën më mirë, këto atje? Po ndo vena këtu, ndo vena atje, se jën do sene që atje me punën, ose me sene që jën atje s'mosh me krasu me këtu, ose e kunder ta. Pandir, vele? Qysh e një vetën te ku shkon për shumë, se qysh ndihesh? Vetën e një shumë mirë, si atje si ka. Ku një vetën ma, bam, qëto është dhe njem, qëto është për muaj? Vetën e një ma mirë në Kosovë, si kejtë ku jena linda jena rritë atje. A kështë parë mëndu një në Kosovë? Po, pëse jo? Më këthuj tash me jetu përgjët? Po, vjetë me po. Më parë një ljumë tërë. Pandit. Ore që më linë këtu në Gjermani, është pak ma tjetër se shumica këtu që janë lindë në Kosovë dhe janë këthuj knejtë. Normal që se shojnë vetën si huj. Amo, të onë, kër përshkoj atje, ka njerë të familje, a, këkanorë është Pandera, këkanorë dhe... Kërë të atë jashtit, kërë dhejësi nëso kime nejtë, kur kime shku, atë dyqysh e di vetën si huj, se dyqysh s'jam që atë, edhe në Gjermani më thojnë je i shqiptar, atje më thojnë je i gjermanist. A një vetën e këto si huj, edhe pse e linë këto? Edhe këto e një vetën si huj, normal, se unë e foli shqip, të shpija ku më foli shqip, shok të mi gjerman që janë e dinë që jam shqiptar, e din që e kom gjuhë në Shqipe, gjak shqiptar që jam edhe më pojnë je shqiptar, je shqiptar, je shqiptar, traditat e mija me të prindve që jënë përshtat gjithë, prindë më kanë thonë bënë qështu, nësë jëmë rritë si Gjerman, po jëmë rritë si shqiptar në vend huj. Në këtë mikrofoni të nga frajë, like. Që është të qështash, unë jëmë rritë si shqiptar në vend huj, amo kur jëmë Kosovë, jëmë Gjermani, kur jëmë këtë, jëmë shqiptari. Lëndrem! Po në fakt të rogë ke tashe a komisë mi po përshimit në në Gjermani, se tashe në orët, tashe të këqyrëm. A e kom halon Kosovë? Jo, që dy bja t'jo se më fakt. Qishë ku një është? Po është pak zërë. T'ka morë mollë për shëqni për familje? Për familje shëqni të natë një venë. Qy për ta mërë menë, si mërë me parëmëndu vetë në akina i fotografi, ku thë ku shkoj, ku më një qështu se ku me bo, qash gjoja parë që ki me bo ku shkoj? Po normal, gjithë me ondra njëri. Qëfar ondra kje, ku shkojsh më spari këso? Më spari njerë, më ratu që me najqi, e ta një të këshyrëm, me volajnë dorës në këmonë. E kje marrë në dorës, bat? Po, fort. Ta në dhe. Kushtërim, me Roma? Në Roma. Në Roma, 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 në Një e se një se më thonë si orit që pëjtë në Aslanderë një athejle. Ska më vërë më thonë kërëdërshu një jam Kosovar, ku shkajnë Kosovë më duke cilë më vërinë për zdyti. I takaj familjen, i takaj miqasin, i takaj i qëtë. A një mëna këllin dorshme se për meni lëndrimi dorshme të cikur? Po a ka bojnë edhe atje dorshme për ju, që si mëna këllin me arzu këjtë pare të dorshme bakshme. A kështë e bojnë dorshme të mua? Jo. Pse? Pse me... Pse me shpenzu që ajtë shumë dorshme për një nëllë që atë dhe me shqyrë nejstra mësë me potën. Ma mirë me kushësuj pak, me bo një pak ma bëgjë, nuk nëllë që atë dhe... Më shpëndetim, nuk si një fërmë. Mujtë një ojtë të shkanë. Ku shka mujtë një ojtë të ditë? Ku të vendosëm bashkë. Këqës. Pështë. E dorsmat e mirë në Kosovë ati, vëllohi dorsmat e mirë, atë më dhoja me marë për qyshje, vëllohi me gjithë një qikë ati me shku me kollë krejtë. Pasha zëtin, e me rërnimin të kollë dorsmen, ki këngëtori, me rëto ponat, pasha zëtin që pore të shkujnë, vëllohi se këtë i gro bau shtelët, vëllohi i gro kronët, herën djathë, herën shmajtë, ku shkesh atje për dyovi herën gjithë pore. Je qika kesht, i kesht i djerët kesh, që vëllohi ku shkesh atje në drenit sa ka tërë, për qyshje se që e drenit se smo, qyshje hanë dhe një në kokta.
Dhe është e një vetën ku shkojsh atje. Pasi e linë këtu. Nina, mirë, unë për shembull për vete 3-4 herë në vetë shkoj. Edhe për shkata, ka herë nuk më duket qaq interesant si këta që shkojnë një herë në vetë. O ma petë sa petë gëzumë në kur shkojnë. Po ku a dilë për shambull me familjarë, me shëqtënime? Une kur shkojnë Kosovë, mu më pëqenë shumë, a për din, ama... Qa të pengonë? Më pengonë si kur dalë me qika ti dhës ose me... Ti kanë që të dojve ose të migës, anaj sen që më lonë gjithë mu me pagu, veç si jam e jashtit. Qa jam pengonë. Si... Dhe më thonë kanë dohë dhe kina ndohë? Po, kanë dohë që i në konë në restoran, i në konë ullën edhe kina hongër bukën krejt edhe ma pat bo tani aja qika tizës pat tiri ka margjerin edhe tha kja qika tizës përdoj me pagu edhe me gjesht mu ka zhej që shtë tani mu mëra me pagu ama ata nuk omenoj që edhe napënujna për qatë u pole. A nisë atë me karo me fitrë është atë? Apo nesëri me ka zhej kërëm konë një vogël, une, i ku marrë kejt fëmijë të mahalës, e u shkute mami e hem, i ku marrë dhe të herë dhe krejtëve ja ku pagu akullore, për vetës e ku thonë, a këta gjëna, këta s'kan, se që shtu ku më menu une për para si fëmijë këta të Kosovë s'kan, edhe për vetës ku më pagu gjithë, edhe ku shkojnë Kosovë... Dhe që mikrofon ma vjetë më vjetë të të E që ka që kjo mikrofon për mdo këtë prish? Ja, ja, Kosovës është! Eve, që ashtu, kur darën e me kushe dhe të mi, e di që shumë i cato s'kanë qatë shumë pare, si one që jam rritë në Gjermani edhe që punoj këtë në Gjermani, normal që paguja dhe për vetës, thom, hej, mos jepti se one jam musafir këtu, ta paguja në, s'ka problem. Po do një këndër përgjish djedhës me thonë që është normale me paguja. Është normale për mu. Për ty është normale, ama është edhe diçka tjetër si për shembull me thonë dikush, jo kja qika tezës pagun, pej vetës me thonë që ti e pagunës. Normal, kur e kom... Normal, ne kisha pagu, ashtu kështu pej vetë vetës, apë dëna, më të qysh një nga keqë kur në thetë dikush, ti e pagunë... Për familje, normal gjithë, aty s'ka asë diskutim. Për familje, unë thomë, familja, unë e paguj. Amo, kur t'i bjen qika tezës dhe shoqe me vete dhe me apërë aty, normal i kisha thonë dhe unë e tani qikës tezës masanej, ose djali tezës, ose djali dojës, si kisha thonë, nga, mos ma betë krejt ma halën, si s'kom para, asë unë e qashë shumë. Ama, apet sa apet t'i bjen. Por i kumësu, amo, apet sa apet t'i bjen, s'ka shoqe t'dolin ata. A Unë isha ndërlidh me këto që tha Ori që tha gjuna në Kosovë s'kam. Nuk është që gjuna se ata kanë më shumë se na, me këshu kështu hëllë, se çdo herë që shkojnë ata në Kosovë, që shkojnë ata me kjerë, gepeku në kina plof. Nuk thash që s'kam, nuk thash që s'kam, nuk kutu si fëmijë. Si fëmijë kumë. Na mundoj na këtë shpjetit me marë edhe me qunë Kosovë, krejt me qua atje. Ata që nuk na di neve, ajo është të tërsenë. Amo nuk më është ti me thonë aty një gjëna se s'kanë. Amo edhe në kumë... Jo, s'pash, unë e këmë konë si fëmi, kërë këmë konë, këmë menu që ashtë të, se normal, u dëke, se unë e këmë shku mas lufte, për s'pare njëherë 2002-të nuk konë, aty halop Mitrovica u konë e prish, normal që aty këmë menu jenë dvarëfën, s'kanë, gjëna, do të mi blese, ane. Normal, aty si fëmi se den nuk... Ashtë normal, mas luftës jenë shkatru gjonat edhe... E, normal, aty ke menu si fëmi ose si edhe s'kan pas, që shkru kohë. Vallohi, veç në kësër të qëllën, e hanë e këllure, në shtokë qëllën me marrë dhe një tjetër. Bedava! Vallohi, e hajnë të gjonë një që ashtë si kërkoski. Edhe panda, amë që ta është spishesi, bëti që është spishesi. Qështë me spishesi, në pishesi, vëllo, e pihoj në pishky. Të nga në katën s'kasi. Qështë me s'kon katën? Të nga, të nga, të nga, të nga, po me shkon katën, po të proga, këllë që të re, vëllo, e që lënë bakja, 3 herë që lënë me 25 cent. Hana kolore, po që shë mërë arru ki fërë. A që është që shpash, që normal mas lufte ku menu që s'kam, edhe tani kur shkresha që shtu në kamit, normal, kamit se familja... Në thonë kjo gjo që e tha djeza që më s'dollën pak për temës, nuk pengon dy përshatë? Nuk më pengon me pagu për familja edhe për të shokë 2-3 vej që janë. Normal që më pengon se edhe së shtrej që atë shumë që thonë ku ku për më pëmprishet kulita. Asune se kam që është problema në esen të që pëthojmë me njerë për i vetë vedes, kja është e joshtë, kja pagun. O më edhe në këmë vrejtë se i para se më shku në Kosovë, tonë vitin nuk të lejmë luen, e kërë marrë në veshë që kemë shkuar njëna, thiri na mund është me apru këto, a mund është me apru këto. Ska të lipi ma shumë të djelë zi? Ti isha ose për shemë dhe postoj në e fësan që e këmë bli edhe ma bojnë, a e këmë bli për vete, a dhe për njëve. Për njëve, ata dhe që është të të bojnë. A një për dorës ma jep, jep se. Po jo, ja jep edhe si shemë, kur në shkuar? Kështë rëmë që amë ndë në te, po kur të gjimë në cikajet, më në shmi një mu, që është pëthojnë ta s'kanë, nuk ka që s'kanë, po edhe nuk ka dhe që kanë qaqë shmirë, qaqë shumë.
është e kanë një jetë normale, po kur të honirë zanën e qelë, një mëni, se ju gjinët. Djelës? Mi pas të punë të kushtet mi një muti kuj, pse ju, po... Kurse ki i thupë, si kam, po më A jem vili mirë mirës, a jem falenderus për së gjolla që jaqen? A me mos mi pas të kushtet, nuk ishe shku 3-4 herë në Kosovë. E di? Për që të arsye, kështë në hangë. Lidhjallë, një jetë shte se huja atje, se s'ta bëna bëgjë një që, ku shkoj? Nuk nina se huja, se unë kontaktin edhe atje të familjen që kam kësu, shpesh fujmi edhe me kamerë, se në nuk nina që jam e huja. A t'lypim të gjonës me djetës për shemë? Po normalë, t'i paguj. Se shkon problemë, një është normale? Normal, për mu është normal, se ma se i ki pare 3-4 herë me shku në kësu, qa për bëndë të madhe, një hamburger që ja blenë ma shumë e ma pak. S'ke probleme për qëta. Do me thonë edhe ti për pagu ishe. Për mua është normal, na kjo është ti, mi pagu. A mo, djelë dhe nuk e përqej gjestin, që atë gjestin e ty një. Jo për me pagu, po për gjest ke fjallë. Njërën për shavë dhe një ullën edhe ata ta kalzojnë gishtin të ti, ti me pagu. Këto edhe është me thonë gjerë. Ose thojnë e kuma arru kuletën të shpia mund shme pagu. Që shtu më ka ndodhe mund 2-3 herës, e kum di që se ka arru kuletën. Në kuletës kam problem se kur ti kam parët më shku në Kosovë, unë i marrë edhe parët për me dalë me familje dhe jam vetë e gëzushme që muj ja, mi qarus një herë në i dorë kënë e sen. Që do kënë njëra fundi që ke dërgu t'i shka në Kosovë dhe kuj? Po nuk e di tash, kuj në Pa qyshit të më duket. Ka rruse kërkoj nësi ka qu. Valdi, ja ka njës më qilë, dhe të përci e Valdi. Po se në palitje. Në kej Gita. Kur shkojsh të në Shqipëri, qysh njësh? A njësh si uja, a si ta mën? Ich fühle mich wie zu Hause. Ich hab meine ganze Familie unten. Und wenn ich nach unten gehe, ist es nicht so, wie wenn ich der Ausländer bin. E kësha një pyetje për këto, se kjo edhe Zdin Shqip, qysh mirë është vesh me familjarë? Of Deutsch. Kredi në Gjermanishtën? Ja. Së është mirë, në vend tonë i më fëllë me gjutë huj, mu së më bëjqe personalit. A këni posë për rostë kur familjarë... Në që vetë din me fushë, po i vjen e rëzorë para tjeve me fullë. A këni posë rostë për familjarë të ju, kur një shkumë për sukë, këni fëllë dy Gjermanishtë me zvejtë, ju kanë fëllë falë një Shqip që këtur pasullë, a ju ka pengu kë E kam me dhatu një histori me gjyshin tem, unë ju kon me djallin e dojës, gjyshi dojve o kon, edhe na të shon njën i tjetë në gjermanisht, unë edhe aj, djallin e dojës, të fol njën i me tjetë të ushty, edhe kër gjyshi tha, a, sa mirë, po fol ka në gjermanisht, dhe na dhe shu ka për mua rejtët, edhe në të shu kon, kanë thonë, fol një shqip, ma shumë, edhe gjyshi ka thonë gjithë, Gjyshi ka thonë që mos falë një Shqipë, po falë një Gjermanisht, nëse keni ma letë, amo këta tezet e këta krejtë, thëshin falë një Shqipë, falë një Shqipë, falë një Shqipë. Për ata dhe Shqipën e di mirë, për që jom lidë këto, thëmë që s'kom problem. Shumë një. Ilirion, ta do fjallën vish pak së okay. Marketingo. Shqimi, shumë shpejt. Pra u rikëthim mas blogën marketingut edhe po vazhdojnë atë ku e lam. Edirion, cëllë kemë ndimi jëtë? Ka shtu kalcu që në Gjermani gjithë nga e thujnë që ta shë përshemë mami gjithë më thëtë me ta ku una i shqiptar, mos fa shqip, mos ta din këta që i na shqiptar. Kur që kujna në Kosovë, nga thujnë mos fa një Gjermanisht. Për shemë me dalin pazar se senet më shtrejt e ishjesin të në Të më thonë një me tut, këtu me tut atje Që shka thonë kushtrim jo, në galim tut as kojdo Që më thonë puna ju të kështu E qa pa dajë sen që s'belqen kësu për shemë? Vëlla ju në sen A i ke marrë akdorës ata, me nëzispres me shku ndorës Po normal, me nëzispres Djelë, si? O ne, si kamara. Pse? Po i ngrete zonës e s'pot një nga vre? Si kamara, keqë dorës, më atë nuk shkoj. Mami do të më shtim me zërë me më orë dhe atje se nuk më kam qefë. Pse s'ki qefë, a? Më ka në gjeqë, s'kam qefë më shku, se... Zdi me këtësy, ashtë? Ja, ja di, pa është puna që zdu, se më ka ndodhë do sene që... E ti vetë, o ishë martu? Isha martu, ma... Ma dorës o ma me dorës? Dhe qish...
kam qef pa dorës më pëdin, ama edhe tani diqish familja të që s'ka bo dorës më pëdin, tani... E pështë ki qef me bo dorësën? Ose me shkune për kanat gjeqa? Nuk shkujna për kanat gjeqa qështu me qef se i kanë do të dosene, se për shambull, dikush ka bo na i sen që e kanë do në Kosovë që... Jo veç në Kosovë, po edhe në tjera shtete. Qa ka bo? Që të boj na i sen. Që i bjen? Si t'ket? Po, qa... Se hire i pas ka të bo. Se hire? Po. E zunë janë Alisa a bërësën të këtë gjonën se hire. Pa i valohi besej se ndërë dhe në pasra zëtë për në këmë gjithë dushën e lirësit në mund gjithë. Po i valohi. A që shpa të bojnë me ja? Pe di kë shpa të bojnë a e qa? E di po... Së është njërë me bo. E qka më të bojnë? Që është njërësh? Një në kesh, rrug në me motë, rrug në me vlo... I frijet barkës. Valohi për të keshë paske kumë. Nuk shkanë marë heqë në shpitani. Veç njëni tjetë i rrugët. Hes pastari, hes pastari, se ka vërë përke. E i kanë e herë të uqa? Jumë kanë. Jumë kanë qëta është në vjeshtë 2020, qështë jumë kanë. Jumë kanë të uqa edhe ma pa të dha një shishe uj. A ke pi? Jo. Ma pa të bo, u kanë hana, për dhe qështë ditë e hanë u kanë, edhe ma pa të bo pi e dirit mërkurën, edhe ja bani i momit e babit bima në 7 mëngjesën të mërkurën, se kja qika sërsh njërë heq. Ma pa dhe qa qishe, ju më shku në shpe edhe se kum pi. Kër në shku të mërkurën, ma ka qita një dore në shpe edhe më ka vit, a e ke pi, edhe i thash po. Omo në se kum pas pi, edhe tani ma bani... Ja bani momit e babit kja qika o decu, bo shumë a mire, ka pi krej qishe, bravo, a më në nuk e kum pi, edhe tani ja bani që nuk e kum pi edhe ma bani ju e ke pi veç drejt që përshqin këtu sena me i thonë. Aste korolat që shtu i plokat. Pa i tishje vallohi ku këpërdir, ja qa s'foj. Për që tane, krejt folin mirë për na i hoqë, qojnë e tani kur qëkën edhe dhe që është vetë kum po që nuk u kanë mirë atje, për që ta nuk shkoj atje ma. Për të s'për shkoj që asë dorës ma? Asë dorës ma, asë atje kërkun. Në do të shpi këto gjona, besën që i këtë gjona. Po, besoj se shpesh ndodhin këtu sen edhe një pe tjerve ka shumë raste që... A menon që t'bojnë se hire për me i pagu të një senet? Jo, jo, janë t'i bo... Vesh me t'shku t'i marrë jeta. Kusht të janë? Ta menon t'i? Po, të senet egzistoj, po... Ta jetu t'i? A ma mire me bo namaz dhe nuk mene me t'bo asë gjë. Përvej t'i bëj 5 her namaz dhe i që jem pëndu, po... Si besej t'a në më këti me së mdikujnë. Lavdrem, lavdrem, falë, zë vëtam vitë jam në gjellë. Lavdrem, se më këtë të për djelë, za që ka tu të pikrë, në shkën asë dorës, ma s'ka la gjithë, që asë këmë për neqë. Më në këti me senë është i besaj hiqë, në shtatë që sëmë këndurë muna i herë me bo. Nuk për di që më i thonë djelë, dhe që është po thëtë kushtërimi këtër namaz, bë namaz, më në për vejnë zërë. O vallohi dhe me besu, sërë për vetë jem kamë një dorësëm që me i qikë për t'kallëzej. Jem kamë një dorësëm, muzika në këpëtjeles, kënej kërë nimi. Po zdi që shkom shkel, më nalë muzika. E muzika si shpas nalë heq, o shërdhëva. Pasha zëtën e shërdhëva, sa në snisha, unë e lëshën e muzikën, e lëshën e muzikën, me muzika në shultësht, o lëshën e muzikën edhe mund patë në shultën i hëgjë. O vallohi, më patë fryë, më patë shfryë, të në pripatë bërë, nëm pak jo mordë vetë për paharaj. Shumë paharaj. Po? Pasha zëtën, për shumë paharaj, e që kam vje bere vetë të masë. Ore, a vezëm këtë gjonë, atë kanë duhet ti në herë prona, i kësi gjojnë Kosovë, se nuk për këtu në Gjermoni nuk këmë dëgju halo. Jo, mu s'di, një herë më kam patë qunë, kërë më konë azyl hajmë, si thëmi, 4 vjetë i kuponës, më kanë qunë të hoxha se orëdzajsha, unë platë fryu atëherë, tani s'orëdzajsha kishe, mo, s'di, zbesojnë kësë senesh. Të që shka këti i pesi ka fryu? A mu në Kosovë kërë su kanë duhet, ja. Qështë, fëllëshin të ishin rrujë piksaj, rrujë piksaj, se kjo të banë, kjo të banë, unë në ëllësha pisha kofë me ta, jeta më ka shku dhe që ta shmarë, pishpanin se... A të dhemë që familjarë të tu, pse e ullë me ta, nështë? Ja, ata në Kosovë po, baba dhe nana, asa ta zbesojnë në qëto më gjia, senen, se ire, sene vene, amë, ja, asu zbesojnë. Veli, a besën të vlogë jam të gjoma? Për vete, jasë nuk më pasë asë një rast, asë një herë, amë nuk besojnë kësi sene. Hej, zë do një i pashme. Fesh, nuk besoj. Dini? Asune zbesej, se di pse, nuk më karo edhe shumë rosti, po edhe nëse bje rosti gjithë fjallët e njejt, e thëjmë për shemë,
ose që shkën i thu që jo, që kjo, diçka më ka ndodhë, që tu s'po më flet, diçka për din, thot, ha shkën tavan, në tërë pas një shkollë që të tavan, që të ki mësysh. A i zdo njëri harrët diçka në tavan, edin, i thu, kush e ka qëtë? A, zdi jo, në të kjo. Ose në i vëtë publja, se në i thanë, pa qyshje. E këtë veçërrenë, në edin, me mashtru njerës. A më në në mujnë me prishë edhe pifemnës, mëre? Që për shavën, djelë të fa besoj kanë tu. Qa po djelë e lidhën me djelë të. Unë e besoj. Edhe i bojnë kësoj. E kështë që këta, ty kënë tani me kontrolu. Unë, po nuk besoj, nuk ma mërë mene që e kësha qu, për shavën. Nuk besoj këtë sene. Unë e besoj këtë sene edhe lirisht e kësha qu të nëj huqa të nëj kush. Ama të njoni që është i mirë. Ani, okej, ma zë besoj. Nëse kështë nërë njoni për djeme këto. Edhe së kështë posë mundësi kur qysh me bind, qysh me këti pjeriti. A i shku të na ju që këtë një vjetë? Jo, ashtu zban. Ashtu zban, aja është i qysh mu më duke si me bo, me bo dikujt se hira, na i sen se hoxha është për me hjek që ato se hire, cenet, dëbome që ti ban dikush, e ju për me shtu. A me në të që gjithë bome që dash? Ku me dit, nuk e dit. A fëtutesh? Në do të konë bo përse. Në valohi më së të të, që ha mërë më lotë, mashe. Valohi, po mërë më lotë, ku më të rëzeje. Shumë e mire, shumë e mire. Po valohi më së të të. Me dreva? Po valohi më së të të. Po valohi. Po më do këtë që kom sysh, se veç me zej, po flehen do këtë zëtë. I kam gjithë. Po së te veç zej, që që ka në emrë të zej? Njona ka një nëzina, tjetëri Bardhull. As ke thonë herën e tjetër që ka Murteza emë njona? Po, vlovi ka tosh njëllo Murteza, ma Murtezi është qitë. Pas parë zëjë që në këta përshka më fitë. Venzit të, gjy zëjë. Njoj, është i katër tjetëri i sare. Zëjë pullës është që? Jo, zëjë që është venzit të. Vilvylla. Që e marë njoni halde? E përshëndesë në Bardhullin. Bardhull pa të apim e tërë. Lirion, ti, qysheshe, a me ndonë që ekzistojnë këtë zonë, a ki frik? Besoj, se shpesh i kum pas që si rast, edhe një mu personalisht, po i kum një do sene, edhe qështë tutna, po sa ma shumë menon në që të sene, qaq ma shumë për një me e buon. Okej. Ida, klar, versuchen wir den Film, die Kirche hinein, ja. Ich glaube dran, aber ich habe keine Angst davor, weil es mir noch nicht passiert ist, so. Okay. Aber ich kann doch nachher wahrscheinlich in Kosovo, zum Beispiel familiär, die irgendwie von muss Delikto, muss er nicht mehr stehen, ohne Pichetina, ich sage, da boing, stoh, da fohlen, kätsch. A jeni vetë vetë, a ku shkoni në Kosovë, ju vetë, direkt. A jeni vetë vetë, a jeni së kërkurin në Gjermoni. Unë jam... Jo, me ndryshu, nuk ndryshoj, ama diqysh, përshemën kër jam në Gjermoni, fudje me mutren e me vlovin gjithë Shqip, apë din, ama kër qëkaj e ti diqysh, automatisht shtë fulli Gjermonisht, dhe tani tjertë me bojnë pëndryshon, kër ti ish këtë, krej tjetër qysh, knina anina. E bëtë prafë, që është të kjo kodë bome. E kodë bome në vallohi, pa mërë vallohi dhe të, mërë vallohi, mërë vallohi. Ama me ndryshu që të... Qfar mu më lodeve? Të kumbles. Pek mes. Jere qep, mërë më lodeve. Po të kuptoj. Nejsa, ma që të me ndryshu, nuk ndryshoj. Dje ma ndryshon një, ore, po du me të udrejtu ty, ma se ti ke linë këto dhe i e pak ma... Kur shkon atje, atë kam pon përët përsham, mëse në mishë të okëshëru i pishtine, këta flasin, këta... A je vetë vetë janë 100%, sigur këto? Si jam, jo, se thojnë prind jam më shka aty, më s'fall shumë, më se bë këto, më si ka dzë kejtve, sene, vene. Amo, si shka isha në Kosovë, të qysh më leshin prind me dorë ma shumë se në Gjermani. Kur vishë në Gjermani, ja zbën me dorë aty, më shka të aj shoku, më s'rët të aj, s'mun është me bujt të aj, sene, vene. Amo, kur shka isha në Kosovë, shka ku du, shka aty, këtheu kur du, shka luj futbol, dhe në dytë natës, tretë natës, si janike. Qështo? Fendi, kushtrem, a menon që jenë njëjtë atjo është të kur vinë Kosovë për shemull, a tash i ke po dy botnat, edhe po është edhe këto. Këta, kur i e kontin Kosovë që jenë orë për Gjermonie, a jenë silë ndryshe, apo silë ndryshe tash të në Gjermoni që jetu i po, që jetu jetu gjithë dit? Për vetës me plasë përgjithësi tash krejt, po gjysa në është edhe një përqindje me modhe se 50% si ti bojnë dhe pore me nëjë që unë i këm po në Kosovë, i moshin kërë të vërë i gronë që të rëndë
se vëmend që shkejt, shko, ndodhin shumë raste që bojnë aksidente, bojnë shumë gjallnat pa lidhje këtu, po ka dhe njerës shumë të mirë, humanitar, po njerës shumë mirë, ndërtojnë, ndimbojnë, ka veç një shumic, një përçindje madhe, ma shumje ma për andri. Këtë vëdhe të ko për fjole, më duhi ledhin një të. Jo, s'do shtam jo ko për fjole, veç isha dhe në të njejtë, se isha me nëjëherë që vinë më livdua në esen, bashkënaqëm e këta për të vinë, i këna prit gjithë mirë. E këna prit të juve tash mirë këri një ardje? E edhe këta na kanë prit të tejpër mirë, normal që pëthojnë këna pagu. Unë së më karohë me pagu kërë janë orë tjirë, ata e dinë, së më karohë me pagu në... A ishe ma ishë lirë përdo në majtë se këta paguin? Po normal, normal mi haume... Që di të këna prit? Me pipi di këna ma këllaj. Pse ma leqë këna? Po që shë, takona në shëmë, ma jamë. Që shë të dërë me kërvesh në këta pramë, u me ushë të avelina, por ose të shë lirë e shtani? Tani vetë Snape i kërset atë. Vesë duko Snape, a? Orber? Unë e doshtë të mundë lirë të kushtimi se... Që am pengoj mu për këta tjoshtë që vinë në Kosovë është se kur t'vi me kire, që është është përshanë në zonë 3-lejtë, qytetëve që parkojnë kire, se parkojnë e që e lojnë në rrungë edhe shkojnë në kafe. Kjo është më pengon shumë, edhe një sen që se është normale. Këtë zgodzoj me bo, unë e mas pori se bëj, se zgodzoj se më kushtën, atje e lojnë që është kire. Pa bën mu lidhë atje. Nësve kushtoj kishe lojnë? Una? Kjera, po, nëse të kushtu. Nëse të kushtu, dhe kjera. Po jo, se është kultura, se është në regull. A bën me ndëry qëto se kur po shkajon e në Kosovë, po ma bojnë, one me regla Gjermonisë shkajnë në Kosovë dhe menaj, aty shkun zbon me pitë cigare, one i atë mrena gjithë kush pitë cigare. Qa me bo atë, a mi thonë tjerve, jo mos pitë cigare këto, se mos e ba ato, kur krejt në Kosovë, me krejt Kosovë se bojnë që ato, pëse one kur viti Gjermonie, mi mojt regla që si mojnë ata dhe. Po, së është të thonë dhe që a bojnë ata më bollë të se... Po, kamarire më rëflejke, për shumë e laj për murja e rokët dhe ti. Nëse së më bënë damë e roku, on të thash po... Provejnë, qëre, nëse aj nuk i mon regullat e vetë, aj e veç e ka dëzën karakterin e vetë. Ti tash së mund është më bo si ajë, se më thonë, okej, ajë përbën, përbën e dhënë. Okej, një përbën e dhënë, kërë një shku e, kërë një shku propi Gjermoni në Kosovë. Po. Edhe i këni po një qikë mirë atje që jetë në Kosovë. Edhe i këni po një një konkerë, a i një mënu pak në ashti me dollë për vetës, pak në ashti për thëmë, ashti qarën mu livdu pak që mirë asojnë sy. Tjera të sinqerë në përgjigje. Pak, po. E vërtet është. Pa, ja edhe në Gjermonia është ashtu. Ski nevoj edhe shumë me livdu, se ata e din më njëherë, si të shërën e din që e i është. Pa thonë asë të një fjollë. Më njëherë e din që ti e si e këtu. Shatëse... Qika, la e rasë që që kanë mund zdjem Kosovë atje. Apo në ti me hisë që në... Po ka qik. Su kom veç njëherë është për shpesh është, fshendu jëmë konë njërë në kofë edhe jëmë konë të e pritë qikën e tezës që është mund banjo, edhe konë pak maftëft, edhe janë konë dy ullëse, si që është të veç për bollë edhe nuk tabullinë njëtë, edhe ma pa të bollë njëni avan ujë nga te se u mërdhiva e të punë kollë. Une, ma së shpore se ku më kumë të punë kollë. Une, se ku më kuptuni, ku më pas 15 vjetë, ku më shku në shpe, ku më vitë mami që e vjenë. A më të iki letrat, ata? Po, qështu edhe si t'jildës, normal, po edhe këtu në Gjermoni shpesh. Sdo me thonë që ta që veç që jena në Kosovë që na fullin djemët më shumë, po apet më ndryshe, se me shqiptarët apet më ndryshe i duk... E t'hujt, përdu me vetë t'hujt, a ju kanë ngutës nëja përsham në rrugë këtu në Gjermoni. Apo në me vetë diçka, pse ju, kur ju veti ku shqiptarë, ju femna jeni, shqiptari mi ju bo në pyetje juve e blokoni me njëherë në Instagram ose në vene. Kompliment. Shumë herë ju shkruin vish për shëndetje, shkruin kërë gjo kesh, edhe ju e blokoni me njëherë, pse? Se... E ta shpo lëp në burë këtë. Shpesh më shkruin përsh zemër, përsh bukurushe, përsh familje, e ta me isha, krejt qikat, edhe në shoqet e mija, ja ka bu follow, krejt qikat edhe shoqet e mija, që të tërë. A në dhej, ka vëllë një nuse, po ju në vësja. E ka shudzuros në edhim, po që shumë mja fut plak. Ka shumë njerë që zdi me ta shprej dashnin, dhe me thonë, ose interesin që konë dhe të tërë. A më fakt edhe ju që jeni që sot epizoda këto, alo, s'po shfa që jeni të shprej në i tha?
Po kada ka dhan? Për zemër. Blok. Ma punë blok, edhe këta. Amo, edhe në gjitha nacionalitet kje, që edhe këtu edhe Kosovë ki që zdin me shprej interesin ndaj femnës. Ose fur diçka pa lidhë, ose diçka zdin më të thonë diçka. A do me qëpak? E kum... Sba. Gjithës mu sabrijes që na një mon për make-up tjelë dhe skrejta, na ka shu një person, ti ma e mire i shekon djesë për atë shëron, shumë në kepe që. Njejtë. Edhe Sabrin asë që e ka po, kam, u kanë mas kamera. E përshëndesim Sabrin me i ka artistën tonë, që është mas kamera. Këta, për shemë, Sabrin se kanë po hiqë, po veç që ja banë copy and paste. Gjitha ka orë dhe ty një mesaj të me e mira e kërkon të djesë për atë. Këna di zebe. Në që shkera e ku? Ti të uksu, ja shumë e këtire tjera, ha? Ja, ta është parim dirit, unë të në bësë gëmire të s'ke cajkët, unë të në... I sholla së ka më harrejmi, vëllohi, se ajë që të më harrejmi. Që të më harrejmi? Më se në gjeni e, se vëllohi, ajë është kërku që është të që, më harrejmi, më harrejmi, o kërku. Dje më nga ordi, unë e ka vend që të piqika, o pra, një njëj. Po jo se për të na është... Për lavdimin. Për lavdimin, unë ka shku një shoqe, Lindat, përshëndes, më tha që i kesh pos qat me njoftu. E tani ja kum gjeti Instagramin, s'ti që tash a jenë të shkruaj. S'pas të... Lavdima jetë shkru? Lavdima jetë shkru? Një përmi. Mos falë, mos falë, se tani... Jena në emision të? Se pëto ishe këtu, në emision. Te ishte me orë po shumë lartë. Jo, në fakt rukje, ajo shu që i shorë në ty, i Lirionës, kësh posë edhe ajo, qef me orë, po i shkon blarkë, ati shkon nuk e di. Zvitra, thash hajde atë edhe njëftu, që mi thonë të të. Dhe vëdhë më pas kiftu direkt në misjen, a? Normal. Sa është me ishëm jabu përshën? Në është me majtë edhe ke posë? Qa me në analisi e ju përtu, me atë cmimin në përritë në socialit, pjabojmë përshën, përshën. Păi, vă, ce-ai bine aia, pe șambă, la pe... Pe șambă. Pe șambă, te pe spidu, pe lecte stane. Păi, vă, lo, hei, băl, miri, bine, pe nou, pe ce-aș te duhet mingut, vă, lo, hei, tu ne-ar mua scandit, mă, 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 Në pyetje kam falë që për ndërprej, qysh ke reagu të në kërtua që t'ka muc, ose qysh t'ka muc ty, qysh t'ka nga cmu, qysh ke reagu ty? Pe qysh më nga të vëllaj, ma bej, hej, ho, ho, pe s'lorti, pasha zëti, po, pasha të më flok e për mas. S'pa kaldej, ma gacë, vëllaj, mi kaldu kohë e të mija që shumë kanë muce, që shumë kanë jo për të në pasha zëtin. Pa që ishe, pasha zëtin. A, po veç pak do një analiste, që mund të lirë këto, masë vetëse kontaktet ja kanë fillu, edhe pi personat që njështë emisionit, të mundu me njoftë personat që janë këtu në emision, ju bëjt tire gjitha të që dojnë në marë pjesë, le lejmë rënë, le dhvinë këtu në emision. E na pe javës tjetër këna me posë edhe surpriza, se përsa besoj që mbaroj, këna me posë edhe surpriza, kanë mu taku, dhe më thonë, edhe djenë qika, këna me fillu me takime, këna fillu me bua emisionin pak ma nëzit, edhe më njoftu ma shumë me zveti, se po mdo këtë veç emisioni këto, është kohë shkur që ju më njoftu ma shumë me njën të tërën. Edhe pse për shumë në shkru Ilirionës në shkru që për lardrimin, të konë me në shkru Iliriona vetë lardrimit, për vete. A me ndoj që është qështu ma e drejta. Ju falenderojmë gjithë dhe shihemi në emision e epizodin tjetër. Natën e mirë.